Bllokimi i gjykatës speciale nga Kuvendi i Kosovës do të ndikojë drejt për drejt në vonesën e procesit integrues të këtij shteti në Bashkimin Evropian. Deklarata është bërë nga kongresmeni Elliot Engel gjatë një interviste për Kohën Ditore. Zyrtari i lartë amerikan deklaroi se çdo refuzim nga palët e Kosovës do të ketë kosto të lartë për Prishtinën zyrtare. E kuptoi se gjykata speciale është gjë shumë e vështirë të bëhet, prandaj e kuptoi dhe çmoi kundërshtimin e shumë njerëzve, por në të njëjtën kohë di se Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara e vendet e tjera që janë miqë të Kosovës mendojnë se bllokimi i gjykatës speciale do ta vështirësojë rrugën e Kosovës drejt integrimit në BE dhe andarsimin e organizata ndërkombëtare. Nuk është çështja a duhet apo nuk duhet të ketë gjykatë. Gjykatë do të ketë, por a do të jetë gjykatë e Kosovës apo gjykatë ndërkombëtare? Nëse nuk ka gjykatë speciale këtu, nuk kam asnjë dyshim se atë do ta krijojë OKB-ja. Nëse bëhet atje, do të ishte shumë më e vështirë për Kosovën e do kishte më shumë shtete jo miqësore për Kosovën. Pas rrëzimit amendamentit për ndryshimin e kushtetutës më 26 qeshor në kuvend, kryeministri Mustafa kërkoi bashkëpunimin e opozitës për themelimin e gjykatës. Ky institucion, që pritet të ketë zyrat qendrore jashtë Kosovës, do të hetoj krimet e pretenduara të UÇK-s gjatë luftës.